MRO dhe pëmëne i ka dhënë qeverisë dhe kryeministrit Zoran Zaev 24 ora fat për të gjetur të aratisurin Sasho Mjalkov. Në kryetari kësaj partia Aleksandr Nikolovski dyshon se pas këti afati, Mjalkov mund të kapet, ndërsa ka akuzuar se në këtë rast bëhet fjalë për marveshje, si të shprejt a i, në stilin e Pablo Escobar. Koalicioni kriminal që kemi njoftuar më 22 tetor 2018, Zoran Zaev, Vice Zaev dhe Sasho Mjalkov arriti kulmin e ti fundjavën e kaluar. Në atë datë, kur dëbuam Sasho Mjalkov nga VMRO dhe PMN-ja, ne njoftuam publikisht për atë koalicion kriminal, i cili jo vetëm në këto 3 vjet, por 15 vjet më parë ka punuar për shkatrimin e Maqedonisë. Shpërblimi për këtë erdhin nga Zoran Zaev në një mënyrë që i mundësoj ati të shpëtojnë nga drejtësia. Tani kemi një të aratisur nga drejtësia. Oliver Spasovski është i heshtur, Radmila Sheqerinska nuk gjendet askund, ndërsa Zoran Zaev pendohet dhe ja hedh fajin institucioneve. Kanë 24 orë për ta gjetur të aratisurin nga drejtësia, 24 orë Zaev, Spasovski dhe pjesa tjetër e qeverisë për ta gjetur të aratisurin nga drejtësia. Ndërkohë kryeministri Zoran Zaev sot ka deklaruar se pret që të zbulohet dhe kapet ish drejtori DSK Sasho Mjalkov. Në të kundërtën, Zaev ka thënë se do të kërkoj përgjegjësi nga cili do organ që do tjetë përgjegjës, qoftë nga pushteti gjyqësor apo ai ekzekutiv. Si të gjithë njerëzit tan, unë jam i zhgënjur që ai nuk është arrestuar ende. Kërkojnë nga institucionet që të veprojnë më një herë dhe ta gjejnë. Pres informacione të holësishme nga ekzekutivi, përkatësisht nga Ministria e Brendshme. Jam duke pritur për detaje në lidhje me rastin nga gjykata, prokuroria dhe Ministria e Brendshme. Populli ynë pret që të mbahet përgjegjësi nëse vendimi i gjykatës nuk zbatohet. Për mua, për një nga rastet më të rëndësishme në historinë e Maqedonisë. Pas deklaratës së këtill të Zaevit, lideri opozitës maqedonase Hristian Mickovski i ka kërkuar Zaevit dhe qeverisë të tij dorëheqje, me qëllim që siç thot, të jep fund turpit të këtill. Zaev mjaft ishte, kur ti je i dëshpëruar Maqedonisi dhe mkoka, dorhiqu, mos u turpro më shumë, ka shkruar Mickovski në profilin e ti zyrtar në Facebook.